Më lejoni të ftoj kryetarin e Bashkisë Tiranë, zotin Erion Veliaj për fjalën e rastit. Faleminderit. Mirëmëngjes, zgjedhje, shumë faleminderit për këtë mikpritje entuziaste në tarasën e Bashkisë së Tiranës. Jam vërtet shumë i nderuar sot që mikesha jon, Federica Mogherini, është këtu me ne në çatin e qytetit për të filluar një bashkëpunim i cili nis nga një kub i vogël tek piramida, që do të jetë zyra e Kolegjit Europës, edhe mënyra se si janë shpërndarë ato kubët është pak si ajo loja e fëmijëve ku hidhen ato legot, edhe disa bien jashtë, disa bien brenda, disa bien në maj, kështu që diku ka rënë dhe kubi i Kolegjit Europës. Jan Gel, një nga urbanistët më të mëdhenj, thoshte që në fillim ne i japim formë qytetit. Pastaj qyteti na jep neve formë. Kështu që sot bashkë me Federikën ne i japim formë një pjesë të qytetit që është ky kubi i Kolegjit Europës. Me shpresën që pasaj ky kubi do japi formë qytetit. Edhe unë besoj që kjo është sinergjia fantastike që kemi në këtë qytet. I bëjmë punët me dashuri, i bëjmë punët jo për zgjedhjet e ardhshme, i bëjmë punët për gjeneratën e ardhshme. Edhe vërtet ndihem mirë kur mendoj se si ai kubi i vogël që i kemi dhënë ne formë, do na japi formë me të gjithë eksperiencat fantastike. Federica po më thoshte që tashmë kemi mbi 30 aplikantë që në ditën e parë, nga 31 vende që kemi gjithsej. Kështu që imagjinoj që do të ketë shumë konkurrencë për ato vende në Kolegjin e Europës. Edhe shikoni, jemi në mes tetori. Me këtë diell, me këtë ushqim, me këtë energji, ky do jetë kampusi më entuziast dhe më simpatik i Kolegjit të Europës. Në fakt është shumë interesante se si vjen jeta. Edhe këtu nuk dua që të veneroj ose të kem nostalgji për diktaturën, po nuk e di, a e dini, po brezi jon, i imi Anuelës, i Arbit, ju tjerët jeni gjithë shumë të rinj, në 16 tetor detyrohet shkonte te piramida se ishte ditëlindja e Enver Hoxhës. Dhe detyroheshim të shkonim tek muzeu i Enver Hoxhës sepse ai kishte ditëlindje dhe një mënyrë se si brezi i ri duhet të kujton të diktatorin është shkonte tek muzeu i diktatorit, që në fakt nisi si mazoleum dhe pastaj u kthye në një muze, se si ishim shumë mirë me energjinë elektrike në vitet 80, nuk i runim dot trupat para se të bënin ti balsamosnim. Kështu që në këtë sens muzeu i Enver Hoxhës ishte një detyrim për të gjithë brezin e pionerëve të asaj kohe, për të shkuar dhe për të përlëvduar diktaturën e proletariatit. Dhe ndonjëherë fati bën shakat më të mëdha. Edhe fati ka batutën dhe ironin më të madhe. Karma, kur thonë, të bënë ca gjëra që s'ti bënë askush. Dhe krejt papritur sot, në vëndin që krenohi për izolimin, dhe për mbylljen, dhe për përjashtimin e gjërave tuaja dhe influencave tuaja, sot në tjetin vënd, në 16 tetor, në ditinë e diktatorit, jam i sigur që po rrotullohet aty ku është, ne hapim hapsiren më progresiste, më europiane, dhe më emancipuse për qytetin ton edhe për vendin ton. Kështu që nuk duhet bërë shaka me fatin, sepse si vjen historia, ndodhë që ato piramida që ngrihen për faraon, kthehen në institucione pastaj për trind. Pra ato që konceptohen për më të fortët edhe më të fuqishmit, në fakt kthehen për më të rinjt dhe për ata që kanë nevojë për më shumë mundësi. Dhe unë besoj që ajo që po ndodhë sot në firmosin me Federikën dhe në fakti që Bashkia e Tiranës do të sponsorizoj kubin, pra zyrën edhe selin qëndrore të Kolegjit Europës, po fakti që Bashkia gjithashtu do t'japit si fillim një konvikt, po me këtë ritëm aplikimesh me gjatë do t'jenë disa konvikte të tjerë, fakti që këto konvikte i filluam me zonjën Merkel, kur ajo erdhi në Tiranë, edhe kuptoj që ne ishim transferuar disa asete që për cilat s'kishim taksa dhe s'kishim financa, sepse ishin të qeverisë qendrore dhe për qytetarë që nuk janë rezidentë të Tiranës. Do të thotë që fiet lidhen, edhe kjo pëlhura e qytetit tonë është nga gjitha këto fiet, Federica me College of Europe, zonja Merkel dhe KFV-ja, qeveria gjermane me konviktet, Bashkia e Tiranës me kubin, dhe krejt papritur të kuptojnë që kjo pëlhura, ky stofi që ne e quajmë Europë, në fakt është kombinimi fieve dhe i kontributeve të secilit prej nesh. Ndaj edhe sot më vjen vërtet mirë që ne do të firmosim le themi vetëm bashkëpunimin e parë të asaj që do të jetë, jam i sigurt, një bashkëpunim i jetës sonë, edhe një lidhje jetës sonë, edhe një kontribut i jetës sonë për transformimin e Shqipërisë Europiane. Sot jemi në një situatë ku Tirana ka ndryshuar totalisht. Nuk e di sa shoh shumë nga ambasadorët e Bashkimit Evropian këtu, çunat e gocat e rinj, vullnetarët. Nuk e di sa vjeç ishit për para 8 vitesh, po para 8 vitesh bashkë me Arbin
sot zoti ministër, po dje ishte në kryetari i bashkisë, bëjmë një studim për të parë çka prodhon Tirana. Edhe ne pam që 25% e Tiranës ishin vetëm tekstil, kryesisht për kompani italiane, Gucci, Versace etj. Etj. Dhe 25% tjetra ishte këpuc. Edhe atjetër, pra për tregun italian. Ndërkohë që sot mas 8 vitesh 25% është IT, ICT në fakt. Dhe pjesa tjetër është turizëm, 25% është turizëm. Pra në 8 vite, nga vendi që prodhon të këpucë dhe tekstil, me paga shumë të vogla, edhe me mundësi shumë të vogla. Një punë që dikush në Vietnam ose në Indonezi mund ta bëjë më shpejt, ndoshta edhe më lirë. Nuk janë punët e të ardhmes. Punët e të ardhmes janë turizmi dhe ICT-ja dhe unë besoj që me hapjen sot mbas ditës të piramides, ku ne sot zyrtarizojmë kubin e parë që shkon për Kolegjin e Europës, vërtet, si thonë amerikanët, we're putting our money where our mouth is. Ku i kemi fjalimet, aty po i vëmë dhe fondet. Dhe sot prona më e vlerësuar në qendër Tiranës, piramida e qytetit, do të shkojë aty ku ne kemi vlerat dhe besimet tona, tek rinia edhe tek Europa. Sot besoj që shumë e rëndësishme të kujtojmë atë që thoshte Jean Monnet, edhe kur e pyesin çfarë është ky Bashkimi Evropian. Edhe Jean Monnet thoshte nuk po krijojmë një koalicion shtetesh, po krijojmë një bashkësi popullsh edhe njerëzish. Kështu që sot nuk jemi këtu me targat e shteteve tona. Sot jemi këtu si një bashkësi, si një komunitet, si një vëllazëri, si një fraternitet mes kombeve. Dhe duam shumë që ata të rinj që do të vinë këtu, edhe siç do t'ju thotë edhe Federica, jam i sigurt, mbas meje, do të jenë nga të gjithë vendet e Europës, do të jetojnë në Tiranë, do të jenë rezident Tiranës, do të përfshihen kauzat tona. Po flisim pak që parë, vjet ishim kryeqytet evropian i rinisë, vjet qytet evropian i sportit, shëndet fjalë vërtet. Dhe në fakt jemi në finale për të qenë kryeqyteti mesdhetar i kulturës dhe kryeqyteti evropian i demokracisë. Kjo do të thotë që për shumë të rinj që do të jenë pjesë e kolegjit, që do të fitojnë këto bursa, që do jenë rezident Tiranës, mundësia që dhe ata të futen në këtë tezgjaun ton, të futen në këtë stofin ton, pra të jenë fije e pëlhurës që ne endim këtu në Tiranë, do të jetë e jashtëzakonshme. Ndaj dhe me zi presë që sot fillojmë me kubin e parë, pastaj të vazhdojmë me konviktin, pastaj tek hapësira që sot e okupon terminali i përkohshëm i autobusëve në qytetin studentëve, ai parkingu i madh, i cili do të transferohet në hyrje të Tiranës, një lindje tek terminali në Lundër, ne do të kemi aty tek ai shesh fizikisht, do të kemi Kolegjin e Europës dhe gjithë ndërtesën e fakulteteve të tjera. Në finale, shumë faleminderit atyre që punuan në korrekord. Ishim me Federikën përpara një javë, ishte kryetari i Bashkisë Bolonjës, tha duhet kthehem në Bolonjë, tha se pas 15 vjetësh po mbaron shkolla e parë. Për ne që brenda një mandati bëm 40 shkolla, edhe për mënyrën se sa shpejt ecën Tirana, edhe për shumë arkitektë që mendonin thua që piramida, një projekt i tillë merr tipikisht 15-20 vite, ne mbaruam në 3 vite përfshi dhe Covidin. Është breslënse, kështu që Ilda duhet falenderoj shumë, ty jam duke të parë. Prandaj i kam drejtuar syt këtë ty se ke qenë një supervizore fantastike. Kryeministri ka një drejt kur thotë që po do të bëhet një gjë, besoja një gocë të mirë dhe të aftë. Edhe do ta çoj deri në fund, që jam shumë mirënjohës Ilda që ke ndjekur me rigorozitet, edhe faktin që dhe kubin e Federikës edhe të kolegjit e kemi mbaruar në kohë rekord edhe nga ça pash nga fotografitë duke i papar. Shumë faleminderit. Do të falenderoj Federikën, e cila si europiane, si italiane, si ajo shpejë që thotë stessa faccia, stessa razza, pra të gjitha arsyet për të qenë afër dhe për të qenë përtej detyrës. Puna na e do që ne takojmë burokrat pa fund. Edhe tipikisht njerëzit janë 8-5. Pra bëjnë ato punën e tyre dhe thotë, mbaroj misioni im, s'kam një detyrim tjetër. Edhe diferenca mes një punonjësi dhe një aktivisti, se aktivisti punon për te 8-5-ës. Aktivisti përfshihet personalisht, aktivisti investohet me mishë me shpirt. Kështu që tek Federica nuk kemi një kolege, kemi një aktiviste që përfshihet me mishë me shpirt edhe që nga ideja e Diramës kryeministit ton para një viti deri sot që ne themelojmë, hapim aplikimet, kemi zyrën, ka kaluar vetëm një vit. Është ndoshta projekti më eficient në gjithë historinë e Bashkimit Evropian. Kështu që dua të ftoj këtë shoqe, këtë mikesh, këtë motër, këtë aktiviste të Europës, të besimit që Shqipëria mundet, Ballkani mundet, Tirana mundet. Edhe të falenderoj shumë që patë besim këtë projekt, edhe të falenderoj shumë që e ndoqe me zell edhe me pasion për ta konkluduar në një kohë rekord,
edhe për të na bërë krenar si I vetmi kampus jashtë Bashkimit Europian dhe do sigurohemi që jemi dhe kampusi më I mirë jashtë Bashkimit Europian dhe krahasuar me ata që janë brenda Bashkimit Europian, sepse unë besoj që nuk është një udhim për diku, është një udhim brenda nesh. Edhe nuk është çështje parash, por është çështje pasioni. Ndoshta nuk kemi as shumë para sa ka Polonia dhe Belgjika, por është sigurt që kemi shumë pasion për Europën edhe për kauzën tonë përbashkët. Falenderoj shumë dhe dua që të jap fjalën për një përshëndetje përpara se të bëjmë firmosje. Thank you so much. I was thinking Falenderit shumë. Po mendoja teksa dëgjoja fjalët tuaja dhe teksa shijoje këtë mjedis të mrekullueshëm ju përmendët që teksa erdhëm këtu. Teksa hypim që mbani dhe ceremonia dasmash këtu her pas here dhe po mendoja që ajo që do të bëjmë sot është të kremtojmë këtë martesë mes Tiranës dhe Kolegjit të Evropës dhe synon që ky martesë të qëndrojë. Dhe kam qenë këtu në Tiranë shpesh, po si ju e thash, më mungon të kisha ca vite pa ardhur dhe kur u riktheva në qershor, kur teksa filluan diskutimin për krijimin e kampusit të Kolegjit të Evropës në Tiranë, së pari vrejta se si qyteti dhe vendi kishë ndryshuar, por gjithashtu mendoja se studentët tanë dhe profesoratë ju dhe stafi ju, do me thënë, ndjemi mirë kur jemi këtu, dhe kjo do të bëhet një gjevahir në atë pejsazhin e Kolegjit të Evropës. Është një institucion I cili, si që thatë ju, nuk është burokratik për nga natyra. Kolegji I Evropës është themeluar, thua se 75 vite më parë, prej pasionit dhe ëndrës, teksa shikoni, kur filloj, jam nënshkruar nga De Gasperi, Churchilli, pra e ndjen se si, e ndjen dhe pak sa të ndrojën, dhe teksa fillon dhe hyn dhe statusi I kolegjit dhe është të kontribuojnë në integrimin e kontinentit evropian dhe kjo është arsye sepse ka kaq shumë pasion dhe nuk ka as shumë burokraci brenda. Është akt që mbështetet tek besimi, investim që do të formësoj individët por dhe institucionet dhe gjithashtu po mendoja kur ju thatë që arkitektura, ne trajtësojmë arkitekturën dhe arkitektura na formëson atë komunitetin dhe pra qyteti formësoj kubin, kubi kolegjin, kolegji me shpresë do të japë formë njerëzve që do të formësojnë bashkimin evropian. Pra, nga kjo arkitekturë e bukur rektushme në zemër të qytetit Tiranës, në zemër të rajonit që unë e dua kaq shumë, që është edhe rajoni jam si italiane dhe unë jam pjesë, Adriatiku është një drejt I vogël mes nesh dhe nga zemër e këti rajonit dhe Shqipërisë, ju do të kontribuoni, ne do të kontribuojmë së bashku në trajtësim dhe formësimin e Evropës. Ky është misioni që ne kemi. Dhe për këtë arsye, jam kaq krenare që përmes në shkrim të sotëm, të kemi zyrat tona këtu dhe prej sot ne do të jemi aty. Mesazhi I parë është që ejani na vizitoni, është ajo qeliza kubi I gjelbërt në piramid, goxha I dukshëm, prej nga do të jemi aty të pranishëm me dyert hapura për të mirëpritur student potencial dhe të rekrutojmë pajtimin dhe rekrutimin e stafit të profesoratit. Kemi hapur procesin e aplikimit vetëm dje dhe këto aplikime që filluan dje dhe mund të përmbyllen deri në janar. Kështu që merrni me nge, ky është mesazhi që kam për student potencial. Punoni, shikojeni, shqyrtojeni me kujdes, por kemi vërejtur që deri më sot janë 31 aplikime të dorëzuara, gjë është numri total që kemi aktualisht, vetëm 31 kemi, por sërish duhet të jemi më së qartë. Procedurat për të pranuar në kolegj janë goxha rigoroze, kriteret janë saktësisht po ato që ne aplikojmë dhe në dy kampuset e tjerë, sepse dhe diplomat që do të jepin do të jenë të saktë, njëjtësisht me të njëjtën vlerë si ato diploma që ne kemi në Brush dhe Poloni dhe në Belgjik, pra. Të njëjtat vlera njohje ligjore, pra, të njëjtat vlera për tregun e kurs dhe vlera akademike. Pra, ftesa së pari e janë në vizitonin tek kubi, tek kolegji, zyra e kolegjit, ne do të jemi aty për hera. Aplikoni për të bërë student në masterin e arteve për integrimin evropian dhe transformim, se si për të shndrojmë vendet kandidate, politikat e tyre dhe shoqëritë, por dhe se si të formësojmë bashkimin evropian për të përmbushur sfidat
e zhvillimit, zjerimit, më shumë se sa zjerim, po zmadhimit, se sa zjerim do të thosha. Pra, kjo do tjeti mundësie e më veçme për të sjellë këtu kaj shumë të rinjë prej mbar Evropës dhe për te i saj, për të njohur me qytetit, për të jetuar në këtë qytet, për të përjetuar se ç'është tjetosh, si duhet tjetosh, me këtë motë të mirë, klim të mirë, me njërës të mirë, por dhe të përjetuar eksperiencën që ofron gjallëria e qytetit Tiranës, për masën shumë kulturore që ne kemi vetëm këtu në Evropë. Kështu siç e kemi ne, dhe kjo do të jetë goxha e çmuar për studentët tan. Studentët tan do të nisin vitin e ardhshëm në shtator 31 prej tyre si fillim dhe pastaj duam që të arrisim këtë numër me më shumë vende të hapura për studentët që të bashkëtojnë dhe studionë. Dhe do të jenë pjesë e jetës së qytetit dhe këtu do doja t'ju falenderoja sepse jo vetëm që po na mbështesni me mjediset, ambientet, por po na mbështesni ne dhe studentët tanë me duke i integruar ata në jetën e qytetit, që do të jetë pjesë e veprimtarëve sociale, veprave të bamirësisë, jetës kulturore të qytetit dhe kjo do të jetë pjesë integrale e procesit të tyre nxënës. Pra ata do të jenë qytetarë të Tiranës për atë vit që do të kalojnë këtu dhe jam e sigurt se do të sjellin dhe do të mbajnë Tiranën me vete gjatë gjithë jetës tyre. Ju falenderoj shumë. Jemi vërtet të ngazlyer për këtë rrugëtim që nis sot. Dua të falenderoj gjithashtu personin e parë, pra ju keni qenë fantastik, sot i kërë bashkja, për që realizohet të procesit së bashku me ekipin nga dy apalet, nga gjitha apalet, pra sepse ka qenë një pun në ekip dhe tregon shumë për frymën që ne kemi treguar këtu dhe me zipres, pra që t'jem këtu thuajse për herë me ekipin dhe për ta bërë këtë projekt të rritet, të mbjellim atë farë që do të kultivoj jo vetëm njohurinë e të rinjve të Evropës, por dhe do të ndryshoj Evropën. Faleminderit. So I make a quick announcement. Well, two things. One is dy gjëra. Njëra se qyteti i Tiranës po sponsorizon tre bursa, më së shumti për 75% të aki komunitar. Pra kur njerëzit flasin dhe thonë fjalën qeveri, 99% njerëzve nuk shkojnë në gjykatë kushtetuese, por 99% e njerëzve shkojnë në shkollë. Janë lindur në maternitet, shkojnë në kopës, çerdhe, pra në stacionet e parë, nga stacioni i parë. Maternitetin deri tek ai hapi i fundit Farreza, pra çfarë është bashkia? Ajo që nën kuptohet qeveria dhe në këtë kuptim jemi të nderuar që kontribuojmë me këto tre bursa dhe kryesisht për zyrtarët vendor që kanë kontribuar pra me adoptimin e aki komunitar në nivel vendor dhe hapi dytë që është që shumica janë kur hym kemi dëshmitar pra si në ceremoni martesore dëshmitarët që janë si të shefa tanë por ne nuk kemi shefa, ajo është drejtoresh dhe unë jam i zgjedhur pra si kërë bashkja pra nuk ose kemi shefa për të qëndruar pas nesh pra do të doje që gjithë studentët që janë këtu dhe voluntarët të na bashkohen, sepse ju jeni ata shefa tanë të vërtet dhe gjithë kjo pun do t'ishte e pa kuptim, po të mos ishte prania juaj, pra në ndihmoni, pra edhe me pranin të ajtu, por edhe me aplikimet në mënyrë që sponsorizimi të shkojë të këtë duaj. Më lejoni të ftoj kryetarin e Bashkisë Tiranë, zotin Erion Veliaj për fjalën e rastit. Faleminderit. Mirëmëngjes, zgjedhje shumë